Në qershor duket se do të ketë një dasëm të madhe në showbizin shqiptar. Arbana Osmani dhe Eduard Grishaj do të kurorësojnë historinë e tyre të dashurisë në Lago di Como të Italisë. Përsa i takon ahengut siç mësohet, ajo ja ka besuar më të mirëve, Angela Peristerit, Brunos dhe Klajdit, dhe i ftuar special të jetë artisti nga Kosova, Yll Limani.